nuk është në përputhje me të Kosovës. Jo gjithmonë interesat e ngushta nacionale të shteteve aleate, mike, përputhen 100% me zvete. Me rëndësi është që në vijat e trasha, do të në strategji edhe në qëllimet, mos ndryshojnë. Qëllimet janë si kush më parë. Sundimi i ligjit, demokracia, ulja korrupsionit. Po, edhe këtë e hodhi poshtë zoti Escobar kur tha që ne kemi qenë në krahët Kosovës, jemi në krahët Kosovës, Kosova është aleatja jon. Mos i referoni vetëm pjesës së deklaratës për zotit Kurti, po edhe për këtë, sepse qasja ka qenë e gabuar që Shtetet e Bashkuara po mbajnë Serbin duke sakrifikuar Kosovën, nuk është e vërtetë. Serbia e tha vetë Escobar, kemi njohur pavarësinë e Kosovës, i kemi qëndruar në krah, kemi ndihmuar në pavarësinë e saj, njohëm zgjedhjet edhe pse me 3%, ajo që kërkuam ishte thjesht mos i fusni në godina për të mos krijuar një situatë tensioni në veri, ku dihet që aty përplasen edhe shumë interesa ruse, serbe etj etj. Kështu që unë, domethënë, këto duhet me i lexu të gjitha bashkë. Në këtë mori të fakteve, të situatave që i përmende, kanë zirë një për hatër të përndirë të analizës, edhe të asoj të kuptojmë si cilë gjendje. Nesër mund të gëditën Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe të tojnë ne i njohim zgjedhjet si legale dhe legjitime në Himar, edhe pse komuniteti grek në Himar ka vendosur mos me marë pjesë, shkaku sabotimit dhe ndikimit të politikave greke. Dhe kjo nuk është lutem shumë mos e krahasoni Himarën me veriun e Kosovës, është gabim fatal. Edhe kam përshtypjen është një gjë absolutisht nuk ka asnjë Krasove Enver Hoxhën në situatë momentale. Nuk ka asnjë lidhje e Krasova jo Enver Hoxhën me Albin Kurtin, Krasova izolimin ku ne kemi jetuar me atë çfarë ju po pretendoni se mund të mbijetoni dhe pa Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo ishte ajo çfarë retorik. Po Himara nuk ka asnjë paralele me veriun e Kosovës. Pjetesa për të ngrënë, ka paralel se kemi komunitet grek. Fatmirësisht Greqia nuk është Serbi, s'është hegemone. Ka minoritet grek, po nuk ka grek që asë administrojnë, asë qeverisin, asë drejtojnë Himarën. Ka pasur shqiptarë vazhdimisht. Supozojmë, nuk e kontestojnë na që së shqiptare. Gjithsesi edhe këtu është argumenti zotit Kurti dhe qeverisë kosovare. Ato nuk janë komuna sërbe. Po pra, po ne nuk kemi administrim ndërkombëtar, nuk kemi as KFOR-in, as UMNIK-un, as... As ne kemi administrim ndërkombëtar. Republika Kosovës është nga 2008 e padarur... Kufin t'ja mbron KFOR-i. U shtetuta. Po dhe sovranitetin e jashtë. Dhe po ne kemi dhe ushtrin tonë me liqë. Kemi edhe fuqin atësa e kemi. Dhe nuk këtu në mardhënjët me shteteve dhe aleatve,